5 persona mbetën të plagosur me armëzjarin mbrëmjen e së mërkurës në Selenicë. Ngjarja ndodhi rreth orës 19:35 minuta. Një prej të plagosurve është 50 vjeçari Gjergji Buçaj. Mësohet se fillimisht ka patur një konflikt verbal në një lokal dhe më pas shedi ka degeneruar në përplasje me armë. Policia e Vlorës ka shkuar në vendin e ngjarjes ku ka kryer edhe të gjitha veprimet procedurale. Policia e Vlorës ka dhënë ndërkohë edhe detajet në lidhje me ngjarjen e Selenicës. Sipas deklaratës zyrtare, nga verifikimet e kryera, ngjarja ka ndodhur në një bilardo ku kanë mbetur të plagosur me armëzjarri 4 persona, ndërsa autori i ngjarjes është dëmtuar rënd. Nga hetimet rezulton se shtetasi Gjergji Buçaj, 50 vjeç, banues në Selenicë, ka marrë një armëzjarri tip automatik dhe ka qelluar në drejtim të shtetasve Edison Bombaj, 43 vjeç, Lambri Bombaj, 40 vjeç, Dorian Mema, 21 vjeç, si edhe Igli Jaupaj, 21 vjeç. Në këtë moment njëri prej tyre i ka kapur dhe hequr nga dora armën e zjarrit dhe më tej së bashku me personat e tjerë e kanë goditur me sende të forta, ku si rezultati të cilave ky shtetas aktualisht ndodhet në spitalin rajonal të Florës në gjendje të rëndë shëndetësore. Gjithashtu si pasojë të shtënave nga arma e zjarrit kanë mbetur të dëmtuar dhe janë jashtë rrezikut për jetën shtetasit Edison dhe Lambri Bombaj dhe Dorian Mema, sqaron policia. Pas kërkimeve është bërë mundur edhe gjetja e armës së krimit, ndërsa pas kontrolleve në banesat e personave të përfshirë në ngjarje, edhe pikërisht në banesën e shtetasve Edison dhe Lambri Bombaj, është gjetur dhe sekuestruar edhe një armë zjarri tip automatik model 54. Gjithashtu, është shoqëruar në ambientet e policisë dhe shtetasi Sokrat Qirjo, 53 vjeç, banues në Selenicë, i cili dyshohet të jetë i përfshirë në ngjarje, si edhe shtetasi Stavri Bombaj, për të dhënë shpjegimet në lidhje me ngjarjen. Policia është duke kryer veprime të tjera dhe hetime intensive për të zbardhur motivet dhe rrethanat e kësaj ngjarje.